milion shqiptar janë larguar. Pak shqiptar janë gjatë profesorëve. Po pra një herë pra. Ktu do jemi 1 milion shqiptar, 1 milion të djatë, demokrat, të vujtur, që cilu ka besim të ky shtet ka gjetur rrugën më të shkurtër duke ikur. A e kupton ti që censusi, siç flitet dhe siç diskutohet, do të japë 1.5 i dishet mërshme. Nëse është një midis 1.5, 1.5. Mirë, ajo në diskutimet e zgjedhjeve të kaluara. Po pikërisht pra, pikërisht që do të thot, që do të thot, sot unë që kam fisin tim, nuk kam 10 e 10 njerëz që nuk i kam më këtu. E si ke ti si kanë tjerë. Si kemi të tjerë. Që janë zëra, që janë zëra revoltues ndaj pushtetit gjithmonë. Që mungojnë. Tani, çka kanë gjetur? Që revolta ka emigruar. Po një minutë më burr, çka kanë gjetur? Tu kanë gjetur. Ka emigruar revolta. Administrata që mund të ketë, po ka frikë dali, kanë gjetur pensionistët, të cilët për efekt të lëvizjes mali që janë nuk janë, kanë gjetur edhe bizneset, një pjesë bizneset të cilët detyrohen nga pushteti që nëse shohin punëtorët e tyre që ato i monitorojnë, janë në protesta, i heqin nga puna. Pra ku të janë njerëz të shkretë më ndaj? Ore, thashë edhe një herë pak përpara. Që ka rebel, edhe kanë në parlament pra, këtë zgjidhje që mos e ke. Do të thyer edhe kjo lloj se jo. Është një lloj frike patjetër, është një lloj ndroje patjetër. Ti mendon që e djeshmja, sepse unë të shoh dhe ty të frymzuar nga ajo e djeshmja, është tjetër gjë kur ja ti terren dhe shikon dhe kupton që ka një paknësi kolektive e cila mund të Sonila je grua lexuar çdo diktatur, çdo perandori, 10 minuta përpara se bie duket e fortë. Duket e fortë. Jam shumë dakord. Po që do thot, unë jam me parimin, do ta gërvisësh për ditë. Pushteti ta gërvisht për ditë, që të vishte momentin, final që ta shembësh, por nëse rri shtëpi, flenë gjumë, ose bën aktivitet politik, dhe unë i them dhe kolegët mi, opozitar, unë nuk kam nevojë për dalë në media, por përmbush detyrimin tim si politikan, si opozitar, që duhet dalë çdo ftesë që më jepet, për të dhënë mesazhin, për të dhënë imazhin ku është forca ime politike, ku jam unë vetë si politikan. Kjo është detyra politikane. Kjo ka qenë pikë kriteri më e madhe, sepse dukeshit sikur ishit të konsumuar në këtë betejë të brendshme në nevojën për të gjetur mënyrat se si do të bëj bashkimi. Pra, ky është një lajm shumë i mirë që mund të jepet të gjithë atyre që janë të pakënaqur me këtë regjim, janë të pakënaqur me mënyrën se si qeveriset ky vend. Unë do të them vetëm një fjalë. Pra, nuk është më, dua të them energjia e opozitës nuk harxhohet më për gjetur formulën e bashkimit. Ajo jo pra, tashmë është një energji që duhet të tregoj një detaj që besoj që do të pëlqejë, një sekret vogël. Nuk është një sekret, çka po ta marrin vetë të gjithë demokratët. Unë sot, mbasi i kam mbas komisionin për reformën zgjedhore, me zotin Bardhë kam qenë një moment po themi të veçantë në zyrën e tij. Çfarë i kam thënë? Sepse kuptohet që ka fjalë ndryshme, gjëra edhe brenda neshe, gjëra. I thash, më shikon sy. Dje ti ke bërë gjë më të mirë që qenë në protestë që të tregove gjithçka tjetër. Ndoshta atë urrëti që mund të kenë pas demokratat të është kthyer në dashuri. Vazhdo përpara për opozitën. Për opozitën. Vazhdo përpara për opozitën dhe ne do të ndjekim, kam thënë. Në fakt, zoti Bardhi sa ishte kthyer edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe unë dëgjoja edhe Lubonjën, analistin e njohur, i cili dje në fakt